Esha Semin i shiva motrat. O Sem, më vdek familja, o Sem. Më vdek çuni, ma gjej emër në Shqipëri t'ja qirë. T'ja fusi patllake në gojë, o Semi Dubai. Pasha kokën e djalit. Kam shok të në bandat kriminale që ekzistojnë, i kam vllezër, o Sem. O, Mojsi Doda, ta shifsha fisin në gojë. Ti shifsha rëp në pjellë që ma sha Semin. Ju shiva motrat. Motër Shima, për Semin ju qi rëp në pjellë. O Mojsi, ta shifsha fisin në gojë. Motër Shim. Pjellë motre, sha ti Semi Dubai. Semi Dubai të ka majt me buk mër familje qim. Ja ke hëngër kari në gojë. O të shifsha fisin në pjellë. Ke shku ja ke marr karin gojë Semit. O Semi të haj karin, o Semi të haj karin. O Semi, o Semi, o Semi të haj karin, o Semi të haj karin. O të shifsha fisin në pjellë. Sha Semin ti motër qim. Ti shi rëp Semit. Ti shi unë rëp për Semin. Unë jam menaxheri i Semit. Qifsha motrën pjellë dhe të shaj. Jam menaxheri Semi Dubai. Ju shiva motrat. Krejtve, kushdo që e shan Semin, ju shifsha gratë gjithëve. A morët vesh, pidha motre. Ju shifsha fisin pidha. A deri Sem Knejt prezantoj një 3-4 banda kriminale më të fortet e Shqipërisë ose më vdek çuni ti prezantoj. Po ka pill motre me fol për ty rëp në ke borxh. Që të thënë aq lek sa keti ti aq i rëp miletit, me pasun lek të tuja i shurrej ngojër. Ose mi Dubai, mi jep më një 100.000 euro, po s'ja bona shurrën ngoj. Nënë e motër. Të kemi lek të Semi Dubai, po me rëpshi për Semi Dubai, edhe me mshaj, nuk është tu Semi, edhe me mshajt nuk e shajër. A ishte të dalindja fine. Esha Semi një shiva motrat. O Sem, më vdek familja, o Sem. Më vdek çuni, ma gjej emër në Shqipëri t'ja qirë. T'ja fusi patllake në gojë, o Semi Dubai. Pasha kokën e djalit. Kam shok të në bandat kriminale që ekzistojnë, i kam vllezër, o Sem. O, Mojsi Doda, ta shifsha fisin në gojë. Ti shifsha rëp në pjellë që ma sha Semin. Ju shiva motrat. Motër Shima, për Semin ju qi rëp në pjellë. O Mojsi, ta shifsha fisin në gojë. Motër Shim. Pjellë motre, sha ti Semi Dubai. Semi Dubai të ka majt me buk mër familje qim. Ja ke hëngër kari në gojë. O të shifsha fisin në pjellë. Ke shku ja ke marr karin gojë Semit. O Semi të haj karin, o Semi të haj karin. O Semi, o Semi, o Semi të haj karin, o Semi të haj karin. O të shifsha fisin në pjellë. Sha Semin ti motër qim. Ti shi rëp Semit. Ti shi unë rëp për Semin. Unë jam menaxheri i Semit. Qifsha motrën pjellë dhe të shaj. Jam menaxheri Semi Dubai. Ju shiva motrat. Krejtve, kushdo që e shan Semin, ju shifsha gratë gjithëve. A morët vesh, pidha motre. Ju shifsha fisin pidha. A deri Sem Knejt prezantoj një 3-4 banda kriminale më të fortet e Shqipërisë ose më vdek çuni ti prezantoj. Po ka pill motre me fol për ty rëp në ke borxh. Që të thënë aq lek sa keti ti aq i rëp miletit, me pasun lek të tuja i shurrej ngojër. O Semi Dubai, mi jep më një 100.000 euro, po s'ja bona shurrën ngoj. Nënë e motër. Të kemi lek të Semi Dubai, po me rëpshi për Semi Dubai, edhe me mshaj, nuk është tu Semi, edhe me mshajt nuk e shajër. A ishte të dalindja fine.